Tani do të flasim për ndryqimin e rrugës nga punkti i pagesave rrugore të Gostivarit deri te udhkritjen në fshatin Zdunj. Ashtu siç u njoftuam edhe më herët, këto ditë ka filluar vendosja e kandelave ndriçuese. Nisma ishte paralajmëruar që në fillim të vitit nga ana e drejtuesve të pushtetit lokal, kurse do të realizohet nga ana e ndërmarrjes publike për rrugët shtetërore. Qytetarët e Gostivarit dhe kalimtarët e rastit që frekuentojnë rrugën magjistrale Gostivar-Korçov për disa ditë nuk do të përballen me errësirë në këtë segment rrugor gjatë orëve të natës. Nga punkti i pagesave rrugore të Gostivarit deri tek udhkryqi me fshatin Zdunj në distancë prej 2 kilometre ka filluar e vendosja e kandelave ndriçuese. Nisma ishte paralajmëruar që në fillim të vitit nga ana e drejtuesve të pushtetit lokal, kurse do të realizohet nga ana e ndërmarrjes publike për rrugët shtetërore. Modeli i projektit është identik me projektin e realizuar kohë më parë për në hyrje të qytetit të Tetovës. Pas aprovimit nga ana e Ministrisë së Transportit dhe Lidhjeve, kanë filluar punimet në terren, njoftuan nga ndërmarrja publike për rrugët shtetërore. Mungesa e ndriçimit publik paraqiste shqetësim për banorët e Gostivarit, por edhe kalimtarët që frekuentojnë gjatë orëve të natës në këtë magjistrale të jetë rëndësishme në nivel të shtetit dhe më gjerë. Po spamjes estetike, si mungesë e ndriçimit publik, në shumë raste në të kaluarën janë shkaktuar edhe aksidente trafiku. Frekuentimi i kalimtarëve që shfrytëzojnë këtë rrugë për të kaluar nga një lokalitet në tjetrin është teje i madh. Shpeshherë, arsyeja e aksidenteve ka qenë edhe qarkullimi në sipërfaqen rrugore i qenve endacak dhe gjallësave të tjera. Ngatje njoftuan se projekti po zbatohet në nivel të shtetit, ndërsa janë paraparë të ndriçohen gjithsej 19 hyrje dalje në qytete të ndryshme me përfshirjen e disa rrugëve regionale dhe magjistrale. Projekti kushton rreth 100 milion denar dhe përfshin rreth 20 kilometra sipërfaqe në tërësi. Deri më tani, projekti është realizuar në Tetov, Prilep dhe Vefçan.